ndërkom tjera ndërdhena tjera. Ku e shkoj jetën të arsamot, veç për ty më rezemna mira e prej mali dërdi lot. Një këto gju që janë të indije, janë të bukura me themel, por prap kjo si djel pahije për mu e tonave ju del. Gjeg e tosk malsi alia, janë një kam mu dazuron, funde ma një o shifnia e një gju gjithë në bashkon. Qof malku e kush qatë nga trimen, ndër këta vlozën shoq më shoq, kush e ndon me fjallë shkrimet që ka natyra vetë përpoq. Bravo! Bravo!